Zoti deputet, bëheni mirë që bëheni zëdhën si një personit saktuar, që ju e quni media, unë nuk e di se kush është. Nuk e kam thyer përgjigje asaj tashtuqytërës media që ju përmendi, për arsye se nuk e konsideroj të denjë për t'i thyer përgjigje. Juve ju kthej përgjigje. Ju kthej juve përgjigje. Po ju tha diçka të bukur në fund, që në vetë që të titurën medias shkon në gjykat unë. Në gjykat shkona që ka një problem. Në qofë se ju keni një problem me Ministrin e Brëndshëm, duhet shkoni ju në gjykat. Unë s'kam probleme me median. Mos falë në vendit, lutëm. Dhe, po ju them këte, mediet të cilës ju i referoni, nuk e meriton emrin, ose ndajshtimin media, përsa ko është një instrument i mashtrimit publik. Kjo media, po këte fakte di unë, unë e di të qartë faktin që media të cilës ju e referoni ka bërë një mashtrim publik për të cilin insiston në mënyrë kriminale prej disa ditësh. Po bën prej disa ditësh që mashtron publikun në mënyrë skandaloze duke thënë që Sandër Leshi ka ble automjet. Nuk ka. Unë kam një automjet Honda të vitit 2010, si Sandër Leshi. Kjo media nuk ka asnjë tagër të gjymoj nga mrapa mjetet, ato mjetet që përdor Ministri i Brendshëm, të cilat nuk janë vetëm një, janë disa. Dhe duhet ju them juve dhe publikut që kjo media ka pasqyruar një fakt skandaloz të rrem që thotë është bler një automjet në vlerë 100 milion lek, ndërkohë që është pasuar nga një media tjetër më ndyrë se kjo që thotë është 150.000 euro, dhe unë po ju them me përgjithësi të plot që mjeti i bler për llogaritë e Ministrisë së Brendshme të Republikës së Shqipërisë nuk ka kushtuar 150.000 euro, nuk ka kushtuar 100 milion, po ka kushtuar vetëm 49.000 euro. Hajde bleje. Po hajde bleje ti. Atëherë, në qoftë se ky prit ju. Faleminderit zoti Lesh. Urdhoni dhe një fjalë, urdhoni. Të lutem zoti Bernadi. Ju sfidoj që nxini. Ju sfidoj që të thon kaq. Në qoftë se ai mjet nuk ka kushtuar 49.000 euro, unë jam dorëgjën këtu. Në qoftë se ka kushtuar 100 milion, do t'ja atëherë jepni dorëheqjen ju, meqenëse ju e keni dhënë dorëheqjen. Faleminderit. Fjala pa...